Ju përshëndes miqtë mi të dashur dhe ju ftoj në horoskopin për ditën e enjte 26 nëntor 2020. Fillojmë me dashin. Nëse kohët e fundit ka pasur një ndarje, është normale që ju nuk doni të riktheheni në lojë. Nuk jeni akoma gati për të dashur. Në punë përpiquni të jeni më të kujdesshëm, një përgjigje mund të vijë deri në fund të vitit. Demi, kjo pjesë e fundit e muajt mund të sjellë me vete disa probleme dhe dyshime në dashuri. Në punë ju mendoni se diçka nuk shkon, nuk jeni plotësisht të kënaqur. Binjakët, Venusi nuk është më në një aspekt interesant, por në çdo rast, historitë e dashurisë të lindura në 3 javët e para të nëntorit janë të rëndësishme. Në punë qëndroni të qetë, një projekt që ju intereson duket se është në rrezik. Gaforia, transiti i Venusit është përsëri pozitiv, por kjo ditë sjell me vete disa dyshime në dashuri. Në punë keni një shans për të rregulluar një problem në javët e ardhshme. Luani, dielli dhe hëna në favor ka ardhur koha të vendosim një gur të bukur mbi ndryshimet e së shkuarës. Në punë mbështesni idetë tuaja, por gjithashtu dëgjoni këshillat e të tjerëve. Nëse i bëni gjithçka vetë dhe nxitoni, mund të gaboni. Virgjëresha, energji e mirë pas dite. Sot në dashuri mund të përjetoni plotësisht emocionet që ndjeni. Në punë Jupiteri vazhdon një tranzit të favorshëm, vetëm disa diskutime për krijimin e një projekti që ju intereson. Peshorja, mundohuni të gjeni qetësi në dashuri dhe mos u lodhni shumë. Në punë jeni pak i lodhur sot. Gjithashtu, dikush do ju kërkojë një favor ose për të zvendësuar një person. Akrepi, të premten dhe të shtunën një propozim në dashuri mund t'ju shkaktoj pak shqetësime. Yjet janë pak nervoz, në punë mos u ngutni, nëse jeni lodhur duke bërë diçka, vazhdoni ta bëni, për tani nuk është koha të ndryshoni. Shigjetari, hëna është në një pozitë të mirë, një lajm i shkëlqyeshëm për dashurinë do të përjetoni emocione të veçanta. Në frontin e punës, nëse keni një aktivitet që nuk ju lejon të ndryshoni, mund të jeni nervoz. Briciapi, sot hëna është disonante, mos u kthe përsëri në polemikat e ditëve të kaluara dhe përpiqu ta jetosh dashurinë me më shumë qetësi. Në punë mos u bëni të nxituar, fundi i vitit do të jetë premtues. Ujori, mundohuni të mos mërziteni, fundjava do të sjellë me vete shumë polemika në sferën sentimentale. Në punë bëni gjithçka me qetësi dhe bëni kujdes me shpenzimet tuaja. Dhe peshqit, situatë e bukur edhe për historitë e dashurisë që lindin papritur. Në punë ju jeni të lodhur, por nëse keni punuar mirë, një lajm i mirë mund t'ju vijë.